Më njoftojnë, çfarë po ndodh realisht për post këtyre deklaratave, pra për mediat të deputetëve? Nertil të përshëndes, deputetët e opozitës vijojnë që qëndrojnë në borrin e kuventit të Shqipërisë, edhe pse ata nuk janë më brënda salës së seancave plenare, të pak të një deputetët po themi që ishen deri pak më herët brënda salës së seancave plenare dhe zhvilluan aty aksionin e tyre, pjesa tjetër e të gjithë deputetëve të cilët të përjashtuar nuk u lejuan që të futen brënda salës së seancave plenare për të ndaluar aty punimet e kuventit, në fakt, vijojnë që qëndrojnë në oborrin e kuventit të Shqipërisë aty ku për gati 1 orë 30 minuta kanë zhvilluar ditën e sotme aksionin e tyre. Nertil, duhet theksuar se ka patur disa tentativa për t'u përplasur me gardën e Republikës në mënyrë që të futen brenda ambienteve të kuventit të Shqipërisë, por nuk janë lejuar nga garda e cila ditën e sotme në fakt kishte shtuar për forcimet e saj, madje ishte vendosur edhe një gardë metalik për të ndaluar deputetët e opozitës që të futen brenda ambienteve të kuvendit. Ashtu sikurse e theksova, ka patur një sër tentativash të deputetëve të opozitës për të hyrë brenda ambienteve të kuvendit. Kujtoj që janë 23 deputetë të Partisë Demokratike dhe të opozitës që kanë në fuqi masën e përjashtimit me gati 2 muaj nga kuvendi i Shqipërisë, pra me punimet qoftë nga seanca plenare, por qoftë edhe nga komisionet parlamentare, ndërsa pak më herët është vendosur edhe një banderol që shenjestron të një farë mënyrë kryeministren Edi Rama, duke cilësuar mafia të, ndërsa i është tentuar që t'i vjet flaka, por nuk është lejuar edhe nga garda e Republikës që e ka tërhequr, po themi banderolën që u vendos pikërisht në gardin metalik që në një farë mënyrë ishte vendosur aty për të ndaluar, por që një masë shtet për ndaluar deputetët e opozitës që të futen brenda ambienteve të kuvendit ditën e sotme. Po ashtu ka patur thirrje të deputetëve të opozitës në përfundim të aksionit të tyre brenda parlamentit, thirrje që adresohen kryesisht në dënim të, sipas tyre, të veprimeve të gardës ndaj grave deputete të opozitës. Duhet kujtuar se aksionin kryesor brenda parlamentit ditën e sotme e mbajtën pikërisht gratë deputete që nuk kishte një masë për jashtimi në fuqi, Elda Hoti, por edhe Albana Vokshi, por që kanë hasur, po themi, rezistencën e gardës në pjesën hyrëse të salës së seancave plenare, aty ku janë tentuar që të kontrollohen sipas pretendimeve të opozitarëve, edhe fizikisht çantat e tyre nuk janë lejuar që të merren me vete në salën e seancave plenare për të shmangur edhe po themi futjen e lëndëve të ndryshme djegse brenda kuvendit të Shqipërisë. Vjojnë deputetët që ndrojnë ende, nuk dihet se cili do të jetë skenari i tyre për minutat në vazhdim, nëse ato do të qëndrojnë jashtë dhe do të kenë tentativa të radhës për të futur brenda sallës plenare, aty ku punimet e kuvendit në fakt vjojnë, apo nëse do të qëndrojnë paqësisht edhe për disa minuta të tjera më pas do të largohen me po themi aktet e fundit që zhvilluan pikërisht deklaratat e grave deputete që dënuan edhe një herë veprimet e gardës ditën e sotme që sikurse e theksova ka patur në fakt edhe ne kemi evidentuar prezencë më të shtuar të punonjësve të gardës ditën e sotme, por edhe po themi gardi metalik që për herë të parë që prej nisjes së aksionit të opozitës u vendos në hyrje të derës kryesore të godinës së parlamentit. Ndërkohë Daniela, të gjithë le të themi të gjithë deputetët e opozitës janë larguar tashmë nga salla, janë vetëm deputetët socialistë. Janë larguar në fakt, vijojnë punimet deputetët që po themi udhëhoqën aksionin brenda parlamentit, sikurse unë përmenda edhe pak më herët Elda Hoti, Albana Vokshi, por edhe gratë të tjera deputete që në fakt rastësisht po themi ishin të papizulluara nga seancat e parlamentit për shkak qoftë mos pjesëmarrjes së zonjës Vokshi në seancën e shkuar në parlament për shkak të agjendës që kishte jashtë vendit, pra i shpëtoi, po themi, përjashtimeve të rreth 2 javëve më parë, po ashtu edhe të deputetës Elda Hoti, që ndonë se në seancat e shkuara erdhi me shishe benzine
po themi me vete, i shpëtoi përjashtimit pikërisht për faktin se ajo nuk u fut brenda sallës së seancave plenare, por qëndroi vetëm jashtë në oborrin e parlamentit dhe ishin pikërisht këto deputete që sot u thoqën aksionin ertil brenda parlamentit në kushtet kur deputetët e tjerë si Flamur Noka, Bledion Albati, Dashnor Sula apo Gazmend Bardhi nuk ja dolën që thyenin kordonin e gardës dhe të futeshin brenda ambienteve të parlamentit, por pra ishin pikërisht këto gra deputeti që u lejuan për të futur dhe zhvilluan aty aksionin brenda parlamentit dhe tashmë ato ndodhen bashkë me kolegët e tyre opozitar në ambientet e oborrit parlamentit aty ku vijojnë që qëndrojnë sikurse ka ndodhur edhe në skenarët e javëve të shkuara ku pjesa më e madhe e deputetëve të opozitës kanë qëndruar jashtë oborrit parlamentit, kanë kryer aty akte simbolike të protestës dhe të revoltës së tyre, sikurse ndodhi edhe ditën e sotme ku tentua të diqej xhaketa e zotit Dashnor Sula, por edhe banderola që shiqetonte pra kryeministren Edi Rama duke cilësuar mafia. Pra pasi përfundojnë të gjitha këto akte simbolike të protestës së opozitës, këta të fundit largohen, do të mbetet për të parë se kur do të largohen edhe ditën e sotme në kushtet ku një tjetër protest paralele zhvillohet edhe përpara godinës së bashkisë, është paralajmëruar ditën e sotme, ajo e përjavshme e opozitës, por edhe në kushtet kur Partia Demokratike do duhet të përgatitet edhe për një tjetër protest, ajo në Strasburg, përpara godinës së Parlamentit Evropian në datën 23 tetor. Mirë Daniela, unë të falenderoj, ndërkohë që ne do qëndrojmë dhe me pamjet nga ambientet e jashtme të kuvendit, por do të shkojmë pak të ndjekim diskutimet që po mbahen në kuvendin e Shqipërisë duke folur deputeti i Partisë Socialiste, Erjon Braçë.